Roza Lati ka publikuar ditën e ndjeshme disa video nga mbështetja e madhe që i ka dhënë Luizit, ajo ka treguar. Të falë zoti u Luiz Eli që i dhe këtë support dhe riktheve në vëmendje një super artist që mban live-in me orë e orë të tëra, pa u lodhur dhe pa u ngjyrur asnjëherë. I madhi Altin Shira dhe Luiz Eli më i miri. Ka qenë Roza Lati ajo që e ka publikuar këtë foto në profilin e saj në Instagram, ku duket performanca ku Altin Shira dhe Luiz Eli kanë qenë duke kënduar së bashku në krahët e njëri tjetrit. Mund të themi që dy super artista u bashkuan në Big Brother Big Albania.